Njëri shqiptar i diagnostikuar me autizëm ka ndëruar jetë pasi është gjetur pa ndjenja brenda një makine ku kishte qëndruar për orë të tëra në temperatura shumë të larta. Gjarja ka ndodhur të dielën në shtetin fqinj. Ai u gjeti pa jetë në automjetin e parkuar jashtë banesës nga prindërit e tij, Petri dhe Vezire Elezi. Viktima Skerdi Elezi u dërgua me urgjencë drejt spitalit, por nuk mundi të mbijetojë. Pas veprimeve hetimore, uniformat blu prangosën prindërit e 23-vjeçarit me akuzën se nuk u kujdesën për djalin e tyre, që vuante nga autizmi. Gjithashtu pritet të kryhet autopsia me qëllim zbardhjen e shkaqeve të kësaj ngjarje të rëndë.